Serbia nuk do të paraqitet në nivellet e saj më të larta në samitin e liderave të rajonit që të mbahet në Tiranë në datat 26 dhe 27 maj. Kryeministri serb Vučić do të mbërrijë në vendin ton pas ditën e smërkurës, kohë kur samiti me praninë e kryeministrave të vendeve të Europës juglindore ka përfunduar. Vetëm 2 ditë pas vizitës të tij zyrtare në Tiranë, kryeministri serbis Aleksandar Vučić shprehet se duhet të bëhet kujdes me shqiptarët. Një intervistë për radio B92, Vučić ka thënë se shqiptarët janë një popull në zjerim. Dhe se duhet të kemi kujdes për tyre të kemi marrëdhënie të mira. Droni i ngritur në ndeshjen Serbi-Shqipëri disa muaj më parë është kthyer sërish në vëmendje nga kreu i qeverisë serbe. Vučić është shprehur se vetë ai dhe homologu i tij shqiptar Edi Rama e din mirë se kush e solli dronin me flamurin e Shqipërisë etnike. Ne e dim dhe autoritetet e din si ndodhi kjo. Nuk ka asnjë dyshim se kjo ishte një ngjarje politikisht organizuar. Edi Rama dhe unë e dim se kush e bëri atë. Vizita e kryeministrit serb është komentuar nga homologu i tij shqiptar Edi Rama. Në intervistën për agjencinë franceze të lajmeve AFP, Rama ka theksuar se bashkëpunimi me Serbinë duhet të thellohet. Në agjendën zyrtare është parashikuar që Rama dhe Vučić të takohen pas ditën e 27 majit dhe një ditë më pas. Kryeministri serb do të marrë pjesë në forumin ekonomik të Vjenës me praninë edhe të liderëve të tjerë të rajonit.